nga ana jonë ne vëmë dukje rezultatet e reformave shtetë ndërtuese dhe konfirmuan vullnetin e palëkundur në thellimin e tyre, mbështetur mbi 5 prioritetet kyçe të përcaktuara në këtë fazë të rrugëtimit të Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian, që në vlerësimin ton janë një instrument i pazëvendësueshëm nxitës. Nga ana tjetër, dua të nënvizoj këtu edhe angazhimin intensiv të qeverisë si në reformat e brendshme, por edhe në rolin aktiv për të forcuar përmasën evropiane të rajonit, çka ka marrë një dimension të ri fal procesit të çelur në Berlin me mbledhjen e organizuar nga kancelaria Merkel së bashku me kryeministrat e të gjitha vendeve të Europës Jugullindore. Puna për 5 prioritetet është intensifikuar dhe qysh prej takimit të shkuar, kemi pasur disa zhvillime me rëndësi, si nga pikpamja legislative, duke përmirësuar kuadrin regulator dhe institucional, por dhe për konsolidimin e një bilanci që ka treguar deri më tani të jetë progresiv me fokus në luftën ndaj krimit dhe korrupsionit. E informuam komisionerin për pikën në cilën ndodhet reforma në drejtësi, si një proces i strukturuar dhe gjithëpërfshirës, që qysh sot na jep garancinë e një produkti që do të mbyllë një epokë të gjatë tranzicioni të karakterizuar nga kalbzimi sistemik i sistemit drejtësisë dhe do të vendosë themelet institucionale të një sistemi drejtësie europian të bazuar në një shtet të drejtës. Sot që kemi pasur dialogun në nivellet të lartë dhe kemi patur takime pra sot edhe dje, por dialogu, do të thosha, janë frytet e të ecurës për para në disa fushat të caktuara. Pra pa dialog, pa shkëmbime, këndvështrimësh nuk mund të ecet për para. Dhe në këtë këndvështrim, unë jam vërtet i lumëtur që sot kam parë dhe edhe kam dëgjuar në dialog edhe këndvështrimet të ndryshme, si nga qeveria, ashtu dhe nga opozita, por në përgjithësi duke pra qartë dedikimi, angazhimi i të gjithë palëve dhe dje ka pasur takime edhe me përfaqësuesit të shoqërisë civile dhe të gjithë ata janë të angazhuar pra për rrugëtimin e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian dhe që duket që të gjitha këto punë pra po shkojnë në një drejtim. Dhe kjo besoj që unë është një gjë e mirë dhe është e mundur sot duke pasur parasysh pra të gjitha diskutimet, ka qënë premtuese pra këto takime dhe që shpresojnë që këto gjëra do të vazhdojnë edhe nesër dhe është një gjë e thelbësore, si që tha edhe Zoti Kryeministër, jo vetëm në anglisht, por edhe në Shqip, duhet të ekzistoj ky lloj dialogu dhe të vazhdoj.